Xhamia Al-Aqsa, simboli i bashkimit të muslimanve. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Allahu i madhëruar në Kur'anin e shenjtë. Është një ndër tri xhamit në të cilat shkohet për vizit. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: "Asnjë udhëtim nuk duhet të ndërmerret për vizit përveç se në tri xhamit: Xhamia e Shenjtë Qabja, Xhamia e Profetit në Medinën e Ndritur
të shtypjes. Në islam nuk pranohet asnjë lloj shtypje dhe dhune ndaj të tjerëve, dhe muslimanët e kanë për detyrë që me çdo mjet të qëndrojnë përballë